Mi, për të folur më shumë për aktualitetin e ditës, unë kam tëftuar në studio për një bisedë zotin Fatos Klosi, ishë kryetari i Shërbimit Informativ Shtetëror. Mi shterët në studio, zotin Klosi, kënajsi. Për të bërë kështu një përmbledhje të gjithë situatës së fundit, e cila sigurisht i ka kulmuar me lajmin e një dite më parë, ku zyrtarishët në hetim ish ministri Arben Ahmetaj. Qëfar do të thotë kjo? Zotin Ahmetaj i ka ditët të numruara në liri? Sigur, jemi në fazën e hetimit akoma. Prokuroria ka kërkuar që ta marrë si në hetim për tre çështje që janë të rëndësishme. Praktikisht është një problem që diskutohet për kohësh. Ahmetaj, ne ndiem që brenda partisë ndiem vetëm keq. Sot dëgjova një lajm që do vetë në Kosovë. Pra, nuk ishte një gjë papritur. Nuk ishte një gjë papritur për të, ai ka qenë ministri i financave e rëndësishëm, pastaj u bë ministër për rindërtimin, ajo ishte problemi kryesor. Dhe natyrisht në të gjitha këto aktivitete që zhvillohen me vrull pasi ngjarje të rëndësishme, më shumë njerëzit ngutën se sa shikojnë se po bëhen gjërat në rregull apo jo, dhe nuk çuditëm që. Para se të fliste drejtësia, zoti Klosi, zoti Ahmetaj, ju bë fillimisht dhe gjyqi politik nga vetë partia e tij? Jo, nuk them që është bërë gjyq politik, ai akoma është deputet i partisë. Po, po këto nuk ka heqin dot se ka zgjedhur, e kanë zgjedhur qytetarët, por jo, varet do ta shohim nëse nuk ka asnjë post. Por problemi është që në parti. Sigurisht. Partia ka mbajtur një qendrim. Edhe në parlament nuk shfaqet shumë. Pa, shiko, ai e di më mirë për të gjithë se sa baza kanë akuzat që bëhen. Kështu që në këpame, do tjetë shumë i zoti, artist shumë i mirë që ta mbaj vetën dhe të shkoj në parlament si kur asë gjithë ka ndodhur, e më të thash, a jenë, vjen peshen e kësaj punë. Unë e quaj që partia mbajti një qëndrim, pa mërësisht. Kërë ministri thotë përgjegjësia është personale, nuk është fare personale, me thënë drejtë. Përgjegjësia është e gjithë partisë, pse elementët që shkojnë deri aty lart, natyrisht në fund mbase vendosen nga kryetari i partisë, po kalojnë shumë shkallë rrugës, derisa të vinë deri aty të bëhen të njohur dhe të afërt me kryeministrin. Kështu që është një Jo, besoni se vazhdimsi që ngarkon me përgjegjësi partisë.